Unë e regullë. Gazetar që 17 vjetë. Unë po pajtuam. Unë am dëgjove të marveshën ndërkombëtore. Nuk kom marveshën ndërkombëtore që ta shpitejam një rast. Për shembull, kur në kanë rëzun neve me disë pandemisë, në qëtë grupin parlamentor që po fulë tja ko demokraci, unë kom refuzu me votu marveshën ndërkombëtore të qeverisë ilegale, hoti. Kom thonë, jo për shkak se është, pa drejtë shaka mbo që në kanë rëzu. Që ta deputet që i kam unë sot kolegë, më kanë thonë Dimal, marveshën ndërkombëtore i kena votu gjithmonë. Së më s'kam qenë për para, po flasë për mandotin e porë. E më kanë thonë Dimal, gjithmonë i kena votu, do të mi votu. Për shkak se është një interes pak ma i gjonë edhe s'ko subjekt politik që i mërin 80 vota. Edhe e kumë që duerën për që ta Abdullah Hutin, për shkërë ministrin ilegal që ka pru marveshën ndërkombëtore për pandemin. Të njëjtë ngu kur na kanë rëzu. Këta refuzojnë, kjo është e papërgjegjësi, jashtëzakonisht e madhe, morë parasysh domet që i botë Republikës Kosovës. Dhe e treta, Lëvizja vendosi nuk i debateve. Do të thonë për debate na jena kogjë mjeshtër. Edhe për këtë pjesë i palojnë anjë nga një. Mirë po, ko interes qytetari me ditë pse po debatuat. Une, menaj që së në mëthirë ti mu me debatu për shpifjet që vinë... Cëllat shpifje? Për shamëll që Radojqi që ka komuniku me Mimozën. Ata thonë, hajde flosim që shë Radojqi që për kontrolën në qeverinë. Radojqi që vjen një montaj pe listës sërbe, që dore Vučićit, pe diso portoleve që i përcilin ato mesazhe, dhe këta, ta shqyrë shka thot kuvendi, ose që kjo opozitë që si votën ligjet, vishë përgjigjim, thot, nga, nasë mujna morë në votu ligjet dhe asi, mirë po, Radojqi që pas ka full, me një mesazh që është i montum dhe i fabrikum, edhe hajde e diskutujmë, a kanë full, a s'kanë full. Që debat listës sërbe nësë jam mojna. Nuk jam mirë mbojna debatin e shpifjeve që dodhin për portoleve të paguara. Nëse ju i keni argumentet, atërë nëse drejta është në të... e drejta e vërtet është në anë një uj, është hera e parë, ju thatë, për debat i paluin një ka një. O gjithë. Ashtu është absurditeti. Nëse drejta është në anë një uj, së përshkoni mu pala pasë shumë e fakte. Po, veç... Ju pëtër një montaj. Po, qytetor të Republikës... Zonja edhe për mesajën që dulë për brate, e po, e tha po, e kam shumë, thashtë kontekstin... Montajja ku komunikanë në sërbesht me ta është montaj, se onë s'flasë për Mimoza Kusorin Lilin, sepse aja nuk ka të shëndru e heshtun edhe ka dollë është përbol me këtë shpifit që ju kam bo. Êshtë montaj, është fabrikem i sërbis, edhe ta është ta ditë cilë është kërkesa opozitës. Në qka po konstatoni që është montaj, pse a kini kërku ekspertiz për këtë vetë zonja Kusori Lila ka shku në prokurit të shtetit edhe ka kërku me i bo ekspertizë. Dëgjo, Vidan, a e kiti WhatsAppin? Unë e ti nëse komunikojmë në WhatsApp, unë së bujmë e ndru. Nëse e vjen e shë ekronin temë, këtë që ka këna komuniku, nuk mund është me ndrute. Që kjo mbetët qëto? Po, unë së përdu me i dollë ndim, po për mu koransinë në sen. Këtë debati ka metë, shka po thëtë lista sërbe, edhe hajde e diskutojna... Pa, ditë, pikrish për sa pjetë, po thëni që është montaj. Unë e kom pyjtën temi, li më sulmu shumë për opozitarve, këto që e kom borojt, e kom brojt, e kom marë parasysh edhe në pyjtët e mija, edhe anën e zonjës kusari, bili zoti Lima i më tha që është pibeson, duan më akuzet drejt për drejt. E kom me besu... Jonë të dy, tash po flasim bifakt edhe argumente.